Gjysë erdha. Eja të keqen qyshja. Udhëroj gjysë çfarë modese, nga këtë sport me qershi edhe çoja teto. Një gjysë mos ke merak, sportën me qershi e që unë të tetoja. Shko shpejt, mos luaj me shokët rrugës. Një gjysë mos ke merak. Miropafshim. Miropafshim. E morë shportën, zoni sport të këtetoja rrugës për në pys, bilbilat këndonin dhe Sili kënaqër në këngën e tyre. Për një qast dëgjon një zhurmë, Sili afrohet për të parë. Kafshët e pyzit ishin mbledhur se po ndërtonin urën e drut që e kish prishur shiu i rrëmbyer. Që ka piku, kur e shef Silin e vogël, ndaj i flet me inat. Pse edhe këtu, të ndryqëshuem, hajt dik në shtëpi, se nuk është punë për karama kjo. Hasho, punoni më shpet, Luani duhet të mbaroj murën. Të lumë të dërkuc, kësa i zoj lure fort. Tani, kaloti që e pesheron, fëmijët që shkojnë në shkollë, kalojnë fare letë. Oh, po ti më arustili, që bën atje? More, të pasë që të shkës në shtëpi, apo jo? Dalën në sot, këm s'ka ardhur këto. Vërtet s'ka ardhur kot. Unë nuk i ndihmoja do në ndërtim në urë se jam i vogël, por nuk kam të këtë sport me qërsi. Faleminderit të Arosilit. O, sa i mirë je Arosilit. Arosilit. Faleminderit Arosilit. Faleminderit Arosilit. Tani Arosili shko në shtëpi të të pet gjyshja. Mirë për ifi më pasë. Kështu mos e rëtua? Jo, gjyshe jo. Mos e qete tetën së mu? Jo, gjyshe jo. Për çfarë ke kështu? Unë gjyshe nuk i qova të tetoja. Se? Po ja, nuk të takova kafshët të pyrit që po ndërtohen urën. Unë nuk i ndihmova në ndërtim në urës se jam i vogël, por i dash këtë sport me qërshi për të njohur gojen. Do nuk nipë se sot më ke sparur faqen teto se ato e nesër qërshite. Të mi harë të këtas në mjallë.
Faleminderit. Të bëftë mirë.